A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falëndërimit të takojnë Allahut azza wa jall. Përshëndetje për zemrat të qofshin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij dhe secili musliman që ndjek rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Vazhdojmë me temën e radhës nga libri Mburoja e muslimanit. Kemi arritur te tema 115. Si bëjmë telbije kur jemi në gjendje ihrami për haxh ose umre. Këtu faktikisht fillon edhe si një lloj teme e re e librit që flet për duat, lutjet që i bëjnë haxhit kur të bëjnë haxh ose umre. Dhe e para e këtyre lutjeve ose ajo piknisja me këto lutje është telbia, që i thojmë telbia e haxhit ose e umrës. Ku shkon haxh ose në umre e din cila telbia ose cilat fjalë janë për qëllim. Pra, lebejk Allahume lebejk, lebejk la sharika leke lebejk, innal hamda wan ni'mata leke wal mulk la sharika lek. Kjo është telbia. Telbia faktikisht masi t'ja fillojsh, masi ta bash niyetin për haxh ose për umre, që i vesh ihramat, je në kufi, e bën niyetin për haxh dhe për umre, pe aty fillon që kjo telbia. Dhe është suneti pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, i shokëve ti, i gjithë muslimanëve, që me bo telbije pa ndalë rrugës derisa ta shohin Qabën. Derisa ta shohin Qabën, me bo telbije, sa ka mundësi më shumë, edhe me Zot lartë. Qysh e ka bo pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe shokët e tij, ka transmetime ndryshme që njëra prej tyre është se telbije, domethënë kur e ngritin zërin me telbije, do të dëshmojnë edhe drunjët, edhe gorët në ditën e gjykimit për atë person i cili ka bë telbije. E tash autori ka sjell këtë dua në mënyrë që ta tregoj një prej formave të duas që bëhet e që është special në kohën kur na e bëjmë niyet për haxh ose për umre. Telbia në realitet është ka kuptimin shumë të madh. E ka një marrëveshje me Zotin. Është një beslidhje që e bën muslimani me Allahun azza wa jall në vendin më të dashur të tij, në vendin më të shenjtë të tij. Në kohën prej kohëve më të shenjta, që është haxhi ose umra. Prej adhurimeve madhore dhe në formë speciale. Në këtë formë që muslimani e bën telbien, duke i veshë ihramat, nuk e ka gjatë gjithë jetës së tij, ose gjatë gjithë kohës së tij jashtë haxhit edhe umrës. Është një farë gjendje speciale, shpirtërore, që secili që e ka përjetu e ndjen, domethënë si rast, kurse ata që nuk e kanë përjetu me javë tregu nuk është ndoshta edhe lehtë me kuptu çka do të thonë në realitet me qenë në atë kohë kur e bën telbien. E kjo beslidhje ka kuptime të shumta. Është shumë e thellë. Është shumë kuptim plotë. Saqë Ibn Qayyim rahimullah i ka përmend 21 dobi, rregulla që ndërlidhen me këtë fjalë, që e thamë na. Lebejk Allahume lebejk, lebejk la sharika lek, lebejk, vetëm me këtë fjalë. Dhe unë do t'i përmendë disa prej këtyre dobive, në mënyrë që të sqarohet sa më shumë kjo kontratë, kjo marrëveshje që e bën muslimani me Allahun azza wa jall në këtë gjendje që e tregova. E para, lebejke, kur themi lebejk Allahume lebejk, domthon kuptimi i përkthimit është: o Allah, unë i përgjigjem thirrjes tënde, i dorëzohem vendimit tënd dhe respektoj urdhrin tënd. E thot 3 herë këtë gjë, pastaj thot: kështu kam për të vazhduar gjithmonë. Ti nuk ke shok, vërtet lavdia dhe pushteti të përkasin vetëm ty, mirësit i jep vetëm ti. Dobia e parë që e kam përzgjedhur domthon pe fjalëve të Ibn Qayyimit është se kur e themi telbien, i themi Zotit o Zot, të përgjigjemi ty, të përgjigjemi. Çka do me thonë? Do me thonë që Allahu në ka thirrë. Pra ashtu si kur i thu dikujt na lebejk, urdhna të përgjigjem, kjo i bjen, edhe pse nuk duket në fjali, paraprakisht ka thirrë. Dhe Zoti na ka thirrë neve me shku me bë këtë ritual të haxhit edhe të umrës, dhe na i themi që o Zot, na ty të përgjigjemi për thirrjen që na ke bëti. Domthon Zoti
umregjit edhe haxhit i ka thirr për me qenë musafir të tij në vendin e dashur të tij për një ritual që është i dashur te Allahu madhështor me një gjendje speciale. Dhe ata që kanë shkuar ju kanë përgjigjë thirrjes së Zotit. Dhe kjo është beslidhja e parë ose kontrata e parë, që na ju kena përgjigj Allahut me këtë adhurim madhështor. Pastaj, kjo shprehja, po ashtu, sipas gjuhës arabe, aludon në një lidhje të dashurisë mes robit dhe Zotit. A kjo është dobia e dytë. Për arsye se kur i thu dikujt të përgjigjem, jam me i mbushur me gatishmëri për të përgjigjur, kjo thojnë dietarët vjen si rrjedhoj e dashurisë që ki ndaj atij që ti po i përgjigjesh. Andaj përmes telbies e shpreh lidhjen që e ka secili prej muslimanëve me Allahun azza wa jall. E që siç e dini që është prej pikave kulminante të imanit me dashur Allahun më shumë se çdo gjë tjetër. Mos me pas diçka për mbi Allahun. Mos me dhon përparësi diçkaje ndaj Allahut azza wa jall. Dhe kjo është dashuria e sinqertë. Dashuria e vërtetë që e ka robi ndaj Allahut azza wa jall. Dhe për shkak kësaj dashurie ka shkuar edhe në Qabe me adhuru Zotin ashtu siç e ka kërkuar Zoti prej tij. Për mi u përgjigj atij që po e thret dhe që ky e don dhe ka një lidhje speciale te kësaj dashurie me të. Pastaj thot Ibn Qayyim rahimahullah, dobia e tretë është vazhdimësia dhe përkushtimi në këtë adhurim. Pra, kur i thu dy herë Allahut, se kjo shpreha lebejk, është dy herë e më shumë. Sikur që Zoti të ka thirr, edhe ti pastaj i thu lebejk, o Zot, të përgjigjem. Dhe kjo është vazhdimsi. Domthonë o Zot, unë çysh të kum përgjigj ty që kom ardhur në Mekë me bë umrën edhe me bë haxhin, çashtu do të vazhdoj të përgjigjem ftesave dhe thirrjeve tua. Për këtë arsye mesazhi më i madh për secilin prej neve kur shkojmë në Mekë për me kry haxhin ose umrën është që na e japmi besën Zotit që do t'i përgjigjemi thirrjes tij. Dhe çka është interesant këtë telbie, që kallëzova që është mesazh jo vetëm për haxh dhe për umrë, se nuk e kena thonë këtë telbie, nuk kena thonë o Zot, të përgjigjem për haxh ose për umrë. Përveç fillim kur e bën si hyrjen, përndryshe telbia normalisht s'ka diçka, veç tu o Zot përgjigjem. Për shka? Për mos me kufizu. Përgjigja e robit ndaj Zotit nuk është vetëm për haxh dhe për umrë. Ajo është një formë e manifestimit të përgjigjes. Për me provue, a jenë gjeni me përgjigja Allahut po, hajde në haxh dhe në umrë. Tani henes ka me fillu përgjigja jote me qenë haloma e mirë. Me qenë haloma i gatshëm i përgjigja Allahut azza wa jall. Edhe kjo përgjigje me qenë e vazhdueshme. Andaj haxhi edhe umra na mëson që t'i përgjigjemi Zotit në mënyrë të vazhdueshme. Ta kuptojmë thirrjen e Allahut pak më seriozisht. Të jemi më afër praktikimit të lutjeve, të thirrjeve që i bën Zoti për robërit e tij, sa që na thretaj. Dhe kur shkon atje në haxh, secili që shkon prej neve në haxh ose në umre, shkon në Arafat, shkon Mina, shkon Muzdelife, e bën filan adhurimin, e largohet prej këtyre gjërave, nuk i hek çimet kur t'jen në ihram, nuk bën ata, nuk e bën këta, shkon aty, shkon këtu. Për shka? Për arsye se ju ka përgjigj Allahut. Dhe kur ju ka përgjigj Allahut, ka qenë gjendje mu dorëzu. Tërësisht, çysh i ka thonë Allahu. Ç'ka mesazhi i haxhit, edhe i umrës. Ç'ka është mesazhi i vizitës Mekës edhe Medinës. Që me të kallëzu ty se a peshe 10 ditë, 2 javë ditë ti nejte strikt. Çysh ka thonë Allahu ti çashtu vazhdove. Çtu me gjujt gurt po më herët jo, veç ditë që ta ka caktuar Allahu. Çtu me prej kurbanin po, çtu me shku me bë tavaf po, tavafin e haxhit që ditë. Po na shti më herët se s'ka shumë kallallak, ja s'ban. Veç që ditë. Ose veç çdo dita që janë caktuar. Tavafin e umrës që të ko, me dol Mina që të ko, me dol në Arafat që të ko. S'ka ti qysh dush.
Që kjo është ajo që pe mësimeve të mëdha që e marrim në haxh dhe në umre. Që me hetë në çdo rrugë që Zoti ja ka përshkruar robërve në dynjë krejt, jo vetëm në haxh dhe në umre. Që kjo është mesazhi më i madh. Nëse ti shkon në haxh dhe në umre, edhe atje mundosh me konë në krejt në rregull, edhe kur të vesh tu çysh je konë atje në autostradë tu hin arave. Atëra ludon që ti haxhin edhe umrën nuk e ke kuptuar mesazhin e haxhit dhe të umrës. Allahu s'ka thonë haxhi dhe umrë 2 javë ditë me konë çysh dohet, tani 20 vjet shko çysh dush. Sa është ky mesazhi? Mesazhi është 2 javë ditë, 3 javë ditë me të mësu çysh duhesh me hesë rrugën e Zotit tamam çysh dohet. A ke po mas shumë ti haxhit që vesen. A ban që kjo, a s'ban që kjo? A kum hin gjuna me qëta, s'kum hin gjuna me qëta? A ban që ta me hek, a s'ban që ta me hek? A ban që ta me mas shumë ti që vetin është në haxh. Edhe mas shumë ti që e praktikojnë haxhit. Nëse ju kallzon, domthonë hoxha, udhëheci, nëse i kallzon, çish ka vepruar pejgamberi sa mas shumë ti që e praktikojnë është në haxh dhe në umre. Pse sa aty e kuptojnë që unë këtu s'guxoj me bë vetë çka du. Unë këtu duhet vetë çka lejohet me bë. Edhe ndryshe unë nuk guxoj. Çështu janë krejta adhurime dhe çështu është këtë rruga e muslimanit. Nuk guxon vetë çka dush me bë. Hajde se musliman xhami po, më kur dan tregti s'ka problem, jo. Islami çysh mëson xhami, çysh më kon musliman, të kallzon çysh më kon musliman edhe jashtë xhamis. Po ndryshe atëherë kish me çan feje xhamiave. Nuk kish me çan fe e njerëzimit. Me jetu me njeriu në shtëpi e kështu me radhë. Pra, vazhdimësia në adhurime nën kuptohet prej kësaj fjalës lebejk Allahumma lebejk që tregon në vazhdimësi. Që kjo shprehje që përdoret arabisht tregon në vazhdimësi. Po ashtu kjo shprehje tregon në nështrim të plot ndaj Zotit. Kur i thu dikujt na lebejk është më e lartë se sa kur i thu dikujt na un jam i gatshëm me të përgjigj. Un jam i gatshëm, jam prezant. Unë jam me ty, ordhno, si ordhroni që e thomi ne. Edhe këto e kanë kuptimin e përgjigjes. Po kur i thu lebejk, do me thonë që unë jam i gatshëm me të shërby ty, çka të kërkosh ti prej meje. Unë jam i gatshëm me të shërby ty, çka të kërkosh ti prej meje. Dhe kjo është nështrimi i plot që e bën muslimanin ndaj Allahut azza wa jall. Me qenë i gatshëm me shërby Zotit, siç kërkon Zoti prej tina. Me qenë i gatshëm. Mos me kallëzu krenësi. As mos me kallëzu pavarësi. Se shumë për njerëz mendojnë që janë pavarur ndaj ligjit të Zotit. Kurse ata nuk kanë mundësi me ik pe ligjit të Zotit spaku, ligjit e tij në kozmos. Në jetë. Ligji i Zotit që e ka caktuar në jetë, po njerëzit secili pe njerëzve ka me hec atë. S'ka mundësi me ik. Po ka njerëz që për shembull mundohen mu largu pe nënshtrimin ndaj Zotit, kurse nënshtrohen ndaj krijesave dhe nuk e kanë problem. A mund nështruan ndaj Zotit e kanë e llogaritin ndoshta edhe si lloj mangësie. Këtë arsye Ibn Qayyim rahimullah në librin që ka me poezi, Nunien, thot për këtë lloj njerëz thot harabu min ar-riqi alladhi khuliqu lahu fabulu bir-riqi an-nafsi wash-shaytani. Thot kanë ikur nga robëria për të cilën janë krijuar, me robëri ndaj nefsit dhe shejtanit janë sprovuar. Nëse ik ndaj robërisë Zotit, domosdoshmërisht kemi qenë rob i dikujt tjetër. Ose kemi qenë rob i pasurisë, ose kemi qenë rob i domthonë joshjeve të ndryshme të kësaj dynjaje, ose kemi qenë rob i logjikës tonë, mendjes tonë, ose rob i punës, ose rob i familjes, diçka kemi qenë. Nëse nuk je rob i Allahut azza wa jall. E në haxh e kupton çka do të thonë me qenë rob i Zotit. Robi nuk e çon kryt përpjet edhe më thon zotëris vet, çështu po të thamon ty më thon po ç'të po më thua? Ja, bashkë s'më merr mendja. Këta se ba robi. Robi është i respektueshëm, i dëgjueshëm. E kur thot Zoti diçka në haxh ti thu lebejk Allahumma lebejk, nënshtrohesh, e pret, gëzohesh, e mirëpret me zemër ligjin që ta ka sjellaj. Dhe e nin vetën mirë. Këto janë kategoritë e pranimit të urdhrit Zotit. E para me pranu, e dyta me praktiku dhe e treta që është eron, nga njëherë dhe provohen musliman, bim provim është me qenë i knaqët me ligjin e Zotit. Jo me arë situatët e do musliman që po dëgjojmë nga njëherë që po thojnë
valla që ky ligj më mirë, që ky ligj i ron mos u paskon që të kohë shkon më mirë. Atë edhe më mirë a Zoti. Vesh me thon këtë fjalë është domthon kofër në ashti personi në fjalë rrezikohet me dal për fesë. E lemo me diskutun këtë temë. E në haqë mëson çish duhet me qenë në shtrum ndaj Allahut. Në çdo dispozit. Edhe teshat e trupit me hik. Hiki teshat? Vetëm një petk me ajo. Tamam me kallëzu që ky petki i përngjan robit, tamam robit. Edhe teshat që i ke pasë, e munue, e mund dreqe, e mund duke, me pas një varpamje speciale, s'ka më në haqë, përfundojnë këtë tema. Edhe kejt njerëz do ku njëjtë. Në veshje, kejt me një ngjyrë, kejt me një petë, kur gja më shumë jo. Dhe kjo është nështrimi që ja bëjmë në Allahut Azza wa Jall në këtë ritual të veçantë. Pastaj, shpreha lebejk përmban edhe sinqeritetin, adhurimin e qiltër ndaj Zotit. Pse? Apo thojmë o Zot, të përgjigjemi ty, po i përgjigjemi edhe filonit. O Zot, përgjigjemi ty, po edhe këtij shehi që e kena këtu nga të këtina i përgjigjemi, bashkë të dëve. Ja, kur shkojsh në haqë që të lbije e ki. Po me të kallëzu që zemra jote duhet me qenë e lidhur vetëm me Allahun. Jo me dikant tjetër. Po këtë arsye, kush shkon haqë, edhe prap zemra tij është e lidhur me besëtitni të ndryshme, me hajmalia të ndryshme, me varre, me teçe, me çyshan që kanë me të një pjesë e popullit ton, ai nuk e lidhen, nuk e ka kuptuar që çka shprehje lebejk është vetëm për Allahun Azza wa Jall. Ai ka thënë o Zot, ti ke thonë thoje që telbia, thoje që shprehje lebejk që të përgjigjem veç ty o Zot. Ti do të praktikisht tu, po, amo përmes çfarë na thamë edhe me këto tmet që ai kam, edhe e do i përgjys që të përgjigje. Një pjesë për Zotin, një pjesë për këto tmet. Kurse feja e pastër, besimi i pastër është me ju drejtu muslimani vetëm Allahut Azza wa Jall dhe kjo tregohet në telbie. Po ashtu, në këtë telbie, muslimani e ka një vetë kontroll më të madh karshi veprave të tij. Pse? Se zakonisht kur themi na ditë domon kohën e përditshmërisë tonë, i përgjigjem filonit, të përgjigjem o filan të përgjigjem, çfarë do të thonë? Do me thonë që ai që tipi përgjigj, ai të nin. Dhe kjo është cilësia prej cilësive të Zotit që Zoti dëgjon. Dhe nuk ka mundësi mi ik asgjë prej asaj që ka flasim ne, që ka përshpërisim ne nga Allahu Azza wa Jall. Nuk ka mundësi mi ik asgjë. Andaj përveç se është cilësia e Zotit se ai dëgjon, është dëgjues, në të kohë është edhe veti që duhet me pas na si musliman me mësu për mesaj që Allahu Azza wa Jall i dëgjon fjalët e tona. Nashti njerëzit nuk e din çka ke voti, çka ke menuti, çka ke fol për dikan. Ama Zoti e din. Dhe kjo mjafton. Çështu mund ndresh raportet e njerëzit, me ndresh raportet muslimanët, i shkon gjendja shumë mirë. Vazhdimisht me pas në hatër që në filoni në komuniti që i fola keq për ta, po Zoti më ka ni. Filoni në komuniti që ja bëna një të keqe, po Zoti më ka ni. Filoni s'm ka pa që ja bëna një të keqe, po Zoti më ka pa. E kështu me radhë. Dhe kjo është vetë kontrolli që ja ban muslimani vetvetes së tij. Po ashtu kjo shprehje tregon edhe afrimin ndaj Allahut. Më afru ndaj Zotit me adhurime. Për arsye se ti përgjigjesh Zotit dhe kjo përgjigje jote e vazhdueshme e krijon që të afrimin mes ti dhe Zotit. Secili prej neve ka ndje e që mendoj që nuk ka nevojë as me diskutu që nuk e ndjen njeri vetën më afër Zotit se në haxh dhe në umre. Ndesh kur janë rreth Çabës, ndesh kur janë në Hrama, ndesh kur janë në xhamit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që aty e ndjen vetën më afërt me Zotin. Dhe që aty, në çato momente, e ndjen një knatësi të lutjeve, të nënshtrimit, që ku dush me shku të tërkon nuk mundesh me ndje. Është një farë ndjenje në vetveten, ne kam vetë shumë pe vllaznive, shumë pe xhamatit, e ka një farë ndjenje që i ka met në kry lutja që e bën në Çabe ose në xhamit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Edhe një farë shije që nëse dikush s'ka shku, që 20 vjet në haxh ose në umre, që 20 vjet s'ka shku, çat shijen halos se ka harru. Thot se ditët kujtohet ai momenti kur e kam lut Zotin Çabe, kur e kam lut Zotin
me xhamit pejgamberit sa s'moj me harru. Çat moment. Kjo është ndjenja e veçantë që e ndjen robi kur shkon atje. Pse? Se nuk ka vend që ti pastrohesh më shumë. Pe gjunoheve, largohesh pe anëve që ty ka mundësi me të largu me lidhjen tonë me Zotin se sa atje. Dhe nuk ka vend që lidhesh ti më shumë me Zotin se sa në atë vend. Nuk ka vend që ndikimi i shejtanit është më i vogël se aty. Nuk ka vend që prezantimi me lajkeve është më i madh se aty. Që ata ti ndjen që ta afërsin me Zotin. Dhe që ta afërsi lype ku dush vllazni nuk mundi me ndje. Ka mundësi me ndje afërsi me Zotin namaz natës, në ruku, në sejdë, në herë kur i ndihmon dikojna, domthon të prek në zemër. Kjo ka mundësi. Po nuk e ka çat ndjen, çat shije çobës edhe xhamis pejgamberit sa. Nuk ka mundësi. Kjo është për mrekullive. Kjo është mrekullive që e thash më herët që secili që u kon mund me kallxuaj që s'kon, s'din ç'është më shpjegu. Po këtë arsye edhe pleshët tonë kur shkojnë në haxh edhe në umre, thojnë domthon që kjo është kënaqësia e jetës. Se kisha ditë domthon, ju ka met ajo domthon, kapi pleshëve, nashti edhe Allahu alem, ndoshta edhe me sinqeritet më të madh, kapi pleshëve që 10 vjet domthon gjatë bisedave na tregojnë që gati nashti çdo natë jo vetë, çdo 2-3 natë shef ëndër vetën çabe ose në xhamit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kjo nuk është diçka e thjeshtë. Gjithë kjo lidhje me met, ka shumë me zgat, ka shumë vjet edhe me met njëri në zemër, ka shumë. Se pa pasur diçka në zemër shumë nuk e shef ndër. Ondra është diçka special. E që kjo është vetëm këto momente kur je në këtë vend të shet. Dobia tjetër është se kjo telbia është si një shaj e madhe që e tregon kalimin e gjendjes tonë prej një situate në një situatë tjetër. Kanë thonë dietarët kjo i përngjan telbia, i përngjan tekbirit namaz. Para se me hi namaz, rren, ban muhabet. Allahu Akbar, tashmë je special diçka. Je të bo vepra speciale, je diçka një ndryshim i gjendjes është totale. Telbia po ashtu ta ndryshon gjendjen totalisht. Para se me hi në haxh, para se me hi në numër, para se me hi në telbie, ke net, ke bo muhabet, ke pi kafe, ke ndrysh. Momentin që i ke vesh ihramet, ke filluar me bë telbie, më herë nin vetën që është diçka një farë ndryshimin vetveten tënde. E sa më shumë që ban telbie, çash më shumë e ndjen këta në vetveten tënde dhe kjo është domthon special për shkak fjalëve të mëdha që i përmban ky mesazh. Po ashtu telbia nëse është shaj e madhe e këtij dallimit në jetën tonë, po ashtu është edhe shaj e tauhidit, e njohshmërisë, me cilin kanë ardhur gjithë pejgamberët. Për arsye se në telbie, në çdo besën që ja ke dhënë Zotit po ashtu se vetëm atij i takon falënderimi, vetëm atij i takojnë të mirat që na dhuron neve, vetëm atij i takon pushteti dhe ai nuk ka ortak. Gjitha këto janë njohshmëri e pastër e zemrës besimtarit ndaj Allahut Azza wa Jall. Këtu në telbie përmendet edhe që përmendet domon tash, përmendet edhe falënderimi. Masi që e themi telbie, lebek Allahumma lebek, lebek la sharika lak lebek, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Falënderimi ndaj Allahut Azza wa Jall. Dhe ju dini që namazi fillon me falënderim, domon me elhamin dhe përfundon me duan e falënderimit. Që është Allahumma a'inni ala dhikrike wa shukrike wa husni ibadatik. O Zot, ndihmo që të përmendi, që të falenderoj dhe që të adhuroj siç duhet. Edhe namazi janë nis fillim elhamdulillahi rabbil alamin, falënderimi i takon Allahut azza wa jall. Edhe Kurani janë nis me falënderim ndaj Allahut. Andaj boshti i veprës muslimanit është falënderimi ndaj Allahut. Për këtë arsye është sa interesant se e kena përmend shpesh në dua, çdo dua të mbrojtjes. Dua ta kallëzojnë mrekullinë mënyrës artikulimit që ka ardhur në fjalët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Shëre kur ka ardhur falënderimi dhe lavdërimi dhe të mirat i ka bë bashk. Që thot Ibn Hajar rahimullah. Innal hamda wan ni'mata. I ka bë bashk. Pastaj ka thonë leke wal mulk. Sundimin e kalon veti. Pse? Por me kallëzu që falënderimi dhe lavdërimi janë gjëra të pandashme ndaj njëra tjetrës. Më falni, për me tregu që falënderimi dhe të mirat
që vijnë pe Zotit janë gjërat pa ndashme ndaj njëra tjetrës. Nëse don me të ardhë mirat, e falënderon Allahun. Po çdo gjendje që je, nëse don me të mirësitë pe ti, e falënderon Zotin për ato të mira që të vijnë, për ato që s'kan ardhur kanë pas me të ardhur, po çdo gjendje. Elhamdulillah ala kulli hal. Falëndërimi tek Allahu çdo gjendje. Çto të Allahu në Kur'an, "Wala in shakartum la azidannakum." Nëse falënderoni, do t'ja ushtoj të mirat. Kush i lidh të dyja bashk, ose kush e merr falënderimin, ai person vazhdimisht ka me pasur rezultatet e mirësive. Kurse kundërta është me të kundërtën. Ai që nuk e falënderon Allahun për të mirat që i ka, edhe ato që i ka, për të mirave, në realitet kanë me qenë kundërtina edhe në këtë botë edhe në botën tjetër. Për këtë arsye dietar ka thonë e shukru qaidun lil mawjud wa saydun lil mafqud. Falënderimi e ruan atë që e ki dhe e nxen atë që s'e ki. E ruan çat mirën që e ki, çat nimet, çat mirësisë tek Allahu Zoti, kur e falënderon Allahun e ruan, nuk të hup, po të njëjtën kohë edhe e shton ata që nuk e ki, ta sjell Allahu përmes falënderimit që ti ja bën atij. Për këtë arsye edhe kanë ardhur të dyja bashk, kurse sundimi ka ardhur në veti. Pse ka ardhur në veti sundimi? Se është një prej veçorive më të mëdha të Allahut Azza wa Jall. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Shumë vënë Allahu e përmend që është Malik. Allahut i takon sundimi. Çdo gjë që ekziston në këtë sipërfaqe të tokës, Allahu Azza wa Jall është ai që nëse don e sjell te robrit dhe nëse don e largon. Sundimi absolutisht i takon vetëm Zotit. Edhe kjo është besim, njohshmëri. Nuk i përket kurrë, kur kujna të tërkojna, nuk i dedikohet kurrë, kur kujna të tërkojna, përveç se Allahut Azza wa Jall, pe adhurimeve, prej esbabeve, shkaqeve që robrit i dërgojnë te Zoti, vetëm Zotit. Ai çdo gjë e ka në dorën e tij. Kjo telbia, sot Ibn Kaimi i përngjan edhe fjalës që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për ditën e Arafatit. Afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-mulku wal hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Fjalën më të mirë që kam thonë unë dhe gjithë pejgamberët para meje është fjala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-mulku wal hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, është e njëjta me telbien. Thotë Ibn Kaimi këtë fjalë që janë përdorur këtu janë edhe në telbie. Kurse kjo është duaja më e mira, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, që ka thonë ai dhe që ka thonë edhe pejgamberët gjithë para pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, dhe këtë dua na ka rënë shpesh me shpjegu në këtë libër të Boroja e Muslimanit. Po ashtu dobia e fundit që i kam zgjedhur edhe pse Ibn Kaimi përmend më shumë se këto që i përmenda, është se në dy venda përmendet kjo shprehja la sharika lek. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lek, labbaik. Tani apo innal hamda wan ni'mata lak wal mulk la sharika lek. Dy vende përmendet. Për çka? Për arsye se thot Ibn Kaimi e para është që Zoti nuk ka takri kur i përgjigjemi atij. Është i vetëm. Vetëm Zoti i përgjigjemi, vetëm ndaj Zotit jemi rob. Sikur që nuk ka ortakri. Nuk ka ortakri në mirësi që ja dërgon robërve dhe në sundim që e ka ai. Dhe në falënderim që ai bojnë robërit atij. Dhe mund sikur që na po dojmë me do, o Zot, kur unë të përgjigj në ty, kur është pyetje puna jam, nuk i ortakri. Kur është pyetja ajo çka e meriton ti, nga falënderimi, nga nimetet që i dërgon, nga pushteti, edhe këtë nuk i ortakri. Dhe gjithë kjo prap sillet në shtrim i plot i robit ndaj Allahut Azza wa Jall. Dhe siç thash, këtë në shtrim çysh dushë provon njëri, po nuk ka mundësi me provu më mirë se në haxh edhe në umra. Andaj për këtë arsye edhe haxhi është një prej medresave, shkollave të jetës. Dhe për këtë arsye është obligim në herë në jetë. Që domethënë në herë në jetë nëse kupton haxhin çysh duhet, ta në jetën ka me të bëj dobi. Ta në jetën ka me të bëj dobi. Ku më ditë sa më jetu, ku më ditë sa kimë pas diçka që ka më marr pe haxh, çka kimë marr pe haxhit. Për shkak të mesazhit të madh që ka që merr muslimanin prej Allahut Azza wa Jall në këtë ritual të madh. Kjo pra është hyrja e lutjeve që bëhen momentin që robi fillon me i bërë ritualet e haxhit ose të umrës, e që është prej lutjeve më madhështore, dhe pastaj pasojnë edhe lutje tjera që thuhen gjatë umrës dhe haxhit. Vazhdojmë inshallah në dersin e radhës. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.